Ndërsa numri të prekurve me koronavirus po shënon rritje në të gjithë Europën, Spanja edhe njëherë është një nga vendet veçanërisht goditura. Vendosja e maskave vazhdon të jetë e detyrueshme, baret dhe restorantet funksionojnë vetëm me 50% të kapacitetit të tyre dhe grumbullimet e më shumë se 10 personave janë të ndaluara. Por këto masa vazhdojnë të mbeten veprimet më të sigurta të autoriteteve në një luftë që nuk duket se po mbaron. Alerta porque la evolución. Vazhdojmë të jemi në gatishmëri. Situata nuk është e mirë, veçanërisht në disa rajone dhe ndaj duhet i japim fund. Në ato zona ku virusi është më i përhapur, po kryen teste për COVID-19. Në disa pjesë të Barcelonës, banorëve të moshës nga 18 në 40 vjeç u është kërkuar të bëjnë testin, por për garanci po inkurajojnë gjithashtu edhe të tjerë persona. Pashë që po bënin testin dhe mendova ta bëj dhe unë. Jam më e vjetër se sa mosha që kërkohet, por e bëra gjithsesi. Spanja, sikurse Italia dhe Franca, u godit të rënd në muajin mars, por i shfaqja e virusit ka shkaktuar një situatë edhe më të rënd. Disa fajsojnë ndër të tjera zbatimin e dobët të rregullave të distancimit fizik. Nuk ka dyshim se qëndrimi me njëri tjetrin ka luajtur një rol në këtë situatë, por faktorë të tjerë të tillë si mungesa e eficiencës në gjurmimin e kontakteve mund të kenë kontribuar gjithashtu. Po sa ia sido también un factor que ha podido contribuir a ello. Shkollat pritet të rihapen së shpejti dhe ekspertët kanë ofruar një farë garancie për siguri mes shqetësimit të familjeve, mësuesve, nxënësve. Në këtë spital pediatrik, ekspertët po studiojnë për hapjen e virusit në kampet verore. Lo que hemos encontrado es que los niños transmiten poco la infección. Ajo që kemi gjetur është se transmitimi i virusit nga fëmijët është i ulët. Vetëm rreth 4-5% e personave që bien në kontakt me ta e marrin virusin, çka përfaqëson një shkallë shumë të ulët infektimi për vetëm 3%. Verdaderamente muy baja de alrededor del 0.3. Për krahasim, sipas studimeve, një rrituri i infektuar e përhap virusin mesatarisht deri tek 3 persona të tjerë. Spanja i mbylli shkollat në muajin mars, madje përpara se të anulonte aktivitetet sportive. Tashmë përparësi mbetet rikthimi i fëmijëve në shkollë, edhe pse urdhri për ndalimin e grumbullimeve të mëdha vazhdon të jetë në fuqi.